Sërishe Munela Jaho dhe sërish tragjike. Këtë herë interpretoi arje nga opera tragjike Maria Stuarda e kompozitorit italian Gaetano Donizetti në skenën e magjishme të Musique Confette. Gjithçka ndiqej drejt për drejt nga disa miliona njerëz në të gjithë botën përmes France 3, por emocionet më të mëdha të këtij interpretimi dhe mos i pati publiku i skenës së teatrit antik d'Orange, një skenë madhështore e cila këto ditë është kryeqendra e muzikës operistike në Francë. Mes interpretimeve të emrave më të zëshëm të muzikës lirike botërore, sopranoja shqiptare kishte zgjedhur këtë arje nga një opera e cila është një apel i madh për paqen dhe pajtimin. Ndërsa ende ishte nën emocionet e një skene madhështore siç është ajo e d'Orange, sopranoja e cila çdo herë shkruan edhe në shqip dhe çgjuve të tjera në çdo mesazh që përcjell, thekson. Muzika madhështore na frymëzon gjithmonë të gjithëve. Faleminderit publiku i d'Orange për atmosferën dhe mbështetjen. Kjo është Ermonela Jaho, sopranoja e cila muajin e shkuar u çmua me trofeun e këngëtares më të mirë të operas në botë.